Ja si ta dallojmë mjaltin e vërtet natyral. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Me ndihmën e këtyre 10 truqeve zbuloni se cili është mjalti i vërtet. Mjalti është i pasur me vitamina dhe minerale dhe ka veti antiinflamatore. 1. Merrni pak mjalt dhe fërkojeni atë në mes të gishtit tregues dhe gishtit të madh derisa të shpërbëhet. Mjalti i pastër është i mirë për lëkurë dhe nuk është ngjitës. Nëse ai që e keni fërkuar ngjitet, kjo do të thotë se ka sheqer ose ëmbëltues artificial në të. 2. Mundohuni të vendosni pak mjalt në letër apo peceta të letrës. Mjalti i pastër natyral nuk përmban ujë dhe nuk do të depërtojë në letër për një kohë të gjatë. 3. Bletët instinktivisht i ndërtojnë kosheret në pemë dhe midis shkëmbinjve për të mbrojtur nga buburecat. Vendosni pak mjalt tek buburecat, ata nuk do të prekin mjaltin natyror. 4. Me të verdhën e vezës përzieni pak mjalt. Nëse mjalti është i pastër, kur ta tundni të verdhën e vezës, ajo do të duket si të ishte e gatuar. 5. Një lukë të vogël me mjalt vendoseni në një gotë të mbushur me ujë. Mjalti artificial do të filloj të shkrihet, ndërsa mjalti i pastër do të forcohet dhe do të bjerë në fund. 6. Nëse e lyeni me mjalt një fetë bukë, mjalti natyral do të ngurtësohet për disa minuta, ndërsa mjalti artificial do të lagë bukën për shkak të përmbajtjes së ujit. 7. Pak para gëlltitjes, mjalti i vërtet do t'ju jap një ndjesi të piqkimit apo gërvishtjes në gojë, gjë që mjalti artificial nuk mund të arrijë, transmeton koha net. 8. Vëzhgoni nëse mjalti do të kristalizohet me kalimin e kohës. Imitimi i mjaltit do të qëndrojë i lëmueshëm si shurup, pa marrë parasysh se sa kohë është ruajtur, ndërsa mjalti i vërtet do të kristalizohet. 9. Majën e fijes së shkrepses lyeni me mjalt dhe përpiquni ta ndizni. Mjalti natyror nuk do ta pengojë ndezjen. Mjalti artificial ka ujë, prandaj shkrepsja nuk mund të ndizet. 10. Vendosni në mikroval 2-3 lukë të vogla me mjalt. Ngroheni në temperaturë të lartë. Mjalti natyror do të karamelizohet shpejt dhe nuk do ta marrë formën e shkumës. Mjalti artificial do të karamelizohet vështirë dhe do të jetë plot me fluska.